Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, Hygerta. Atëherë, unë do të dy emra, po. Do të nominoj Albën për të gjitha arsyet që i kam thënë, ia kam thënë dhe asaj në sy, është bërë realisht e padurueshme. Ka arritur derisa na ka fshehur peshqirët dhe nuk po mundemi të kujdesemi për higjienën tonë, që është minimalja. Nuk i keni gjetë, nuk i keni gjetë ende peshqirët? Jo, nuk i kemi kërkuar sepse nuk mund na bëjë Alba ca dele që kërkojnë peshqira. Po Kemi dhe ne personalitet dhe krenari. Po. Okej. I dyti është Shkurta. Sepse nuk më pëlqen fakti që vjen, më përqafon, më kërkon falje për gjërat që bën dhe pastaj e bën prapë. Okej. Dhe sillet në mënyrë shumë agresive si pa shkak, pa i dhënë ndonjë shkak të madh. Ndaj teje apo përgjithësi? Ndaj meje, ndaj meje, personale. Ndaj meje. Në rregull.